zemra jem si kaq. Gjelur Gjoka është sot me neve këtu, krejt jeta e tina i komunikon vizuelisht për mes këtyre veprave me ne, edhe është një emocion jashtëzakonshëm. Ai Prishtinën e ka konsideru si vendlindjen e dytë të tij, ka qenë shumë i lidhur edhe me Tozë Milesh. Kudo që ka shku në botë, ka marrë me vete koloritin e vendit vetë dhe ka shëndru në shprehje artistike në kontekst evropian botënor. Babai i artit grafik të Kosovës dhe Picasso i Ballkanit, kështu e kanë vlerësuar kritikët e artit, artistin e shquar shqiptar Gjelosh Gjokaj, veprat e të cilit janë prezantuar në ekspozitën retrospektiv në Galerinë Kombëtare të Kosovës, ku shpalosën dy koleksionet e mëdha të artit të Gjeloshit, që vijnë për nder të 90 vjetorit të artistit e që përmban koleksionin bazë me 75 vepra të artistit nga Saad Gjokaj, si dhe 18 vepra nga Fondi Galerisë Kombëtare të Kosovës. Kam qenë shumë i ri kur e kam pa pikturën e parë të Gjelosh Gjokajt, i kisha diku 19 vjet, edhe ishte piktura Evropa, rëmbimi i Evropës i vitit 1980 në Akuatint. Edhe për mua ishte një tronditje e madhe. Duke qenë se vetë kisha hyrë me studiu pak artin botëror, edhe e njëjta gjigantët e pikturës botërore. Në fillim, kjo pikturë mu dokë si kur tishte e Mark Chagallit. Edhe kur e kuptova që është Gjeloshit, thash vetë me vete, edhe ne e pas kemi Chagallin tonë. Dhe kjo më shtyri edhe ma thell me e studiu edhe me e kuptu ma mirë modernizmin e pikturës sonë. Mu kujtoa një qeshtje tjetër se kur e kom takua për herë të parë Gjeloshin, me gjithëse nga Tuzi, unë e kom taku këtu. Në këtë galeri në vitin 2000 si student, që ishim me njëherë mas luftë këtu në Prishtinë, dhe aty nisi ajo që të dim ne, me gjithëse nga Tuzi dhe Malësia që ishte vendas, se kush është Gjeloshi, dhe në atë rukëtimin e tina, më kujtuat e la ajo që me idejnë e profesorit, Besho Akademik Berishaj, para 20 viteve dhe ja patëm festuar 70 vjetorin në Tuz, ku ishtin krejt kolekte e tina aty, me cilën edhe ma shumë, edhe para vendit të vetë e prezentuar me Gjeloshin, e cilën e kishin njoft pjesa me e male e Evropës, e posa qërisht Prishtina, ku ishte një ndër idatoret e krimit edhe të asaj që i thonë këtu artit grafik. Ekspozita rukëtimi modernisti Gjelosh Gjokaj e kuruar nga Shkëlzen Maliqi vjen si tërsi e krimtarisë artistit Gjokaj, gjë që as gjatë jetës e ti nuk është realizuar si retrospektiv në këtë loj formati përfaqësues. Interesante është se ato e në komplete e përfshin 50 vjetë me përfëtarisë. Puna ma e vjetër është e vitit 1961, ma e vjetra e 2012. Edhe të gjitha fazat paka shumë janë të përfaqësuar dhe mjaft mirë. Ka piktura që janë unikale në disa periudhave ku janë disa vepra, por nuk janë ato më të mira. Në dy dekadat e fundit, Saad Gjokaj, një kushëri entuziast i Gjeloshit, ka arritur që përveç monografisë më përfshirëse dhe më cilësore të krimtarisë së Gjeloshit, të realizoj edhe një koleksion të begat privat të veprës së tij, prej të cilit në këtë ekspozitë janë prezantuar 75 vepra të artistit. Prije neki 16-17 godina sam počeo da skupljam radove. Saad Gjokaj ju shpres se qysh para 17 vjetësh ka filluar të mblet punimet e Gjelosh Gjokaj dhe gjatë bisedës me të, artisti ka shprej dëshirën që Saadi të koleksionoj veprat e ti, të cilat gjenden në 81 vende të botës. Koleksionet janë të rëndësishme si për artistin, ashtu edhe për artarësit, dhe ato nuk duhet të mbahen vetëm si koleksione private, por qëllimi është që t'i shoh publiku i gjerë dhe të ruhen vlerat që artisti i ka lënë trashëgim. Ndryshe nga ekspozita që është hapur vitin e kaluar në Tiranë me 73 punime, këtë herë në Prishtinë ka sjell 75 vepra të Gjelosh Gjokaj dhe gjithnjë mundohet që të sjell sa më shumë vepra nga ato që arrin të koleksionojë, duke u lumtuar në vende të ndryshme ku ka punuar dhe jetuar Gjeloshi.
A i tha se është një ndjenjë shumë e mirë që si kusheri i Gjeloshit ka arritur të mbledhë dhe koleksionoj veprimtarinë e artistit me të cilin ka kaluar kohë të çmuar duke i treguar për artin e tij. Gjelosh Gjokaj ka lindur në fshatin Milesh afër Tuzit në Mal të Zi, vend ky që në vitin 2004 ndërtoi shtëpin dhe atelje galerin ku sot ruhem presa, materiali për pikturim dhe shumë veprat të tij. Shkollën e mesme industriale e përfundoi në Novi Sad, ndërsa në Pej 2 vjet të shkollës së artit, ndërkaq ka magjistruar për grafik në vitin 1966 në Akademinë e Arteve Pamore në Beograd. Ngjarje unike kulturore, për herë të parë e këtij lloji, nuk ka pas ekspozitë të Gjelosh Gjokaj në këtë mënyrë. Jam shumë mirënjohës për punën që ka bërë Galeria Kombëtare e Kosovës, Ministria e Kulturës, kuratori Shkrizel Maliqi, kushrini i Gjelosh Gjokaj, Sa Gjokaj, që ka sjellë shumë nga punimet. Ne me këtë rast kena shënuar 90 vjetorin e lindjes së tij dhe 80 vjetorin e pavarësisë së Malit të Zi. Gjelosh Gjokaj pa dyshim është një urlidhëse me disë vendeve tona, edhe pa dyshim është mishrimi i frymës europiane kozmopolitane që mundet me qenë një shembull i mirë për rajonin. Dhe do të shkoj kjo ekspozitë në ndonjë vend tjetër që të shohë ndoshta edhe publiku më i gjerë kur dihet që Gjeloshi edhe ka jetuar dhe vepruar edhe në vende të ndryshme. Po unë fola sonte pak me ambasadorin italian i tregova për vitet e 70-ta që ka kaluar Gjeloshi në Itali dhe ai tregoi një interesim për një gjatë të tillë. Kjo ekspozitë vitin e kaluar në një format më të ngushtë ishte në Tiranë dhe ndoshta vitin tjetër do bëhet edhe në Podgoricë. Karierën prej artisti, Gjelosh Gjokaj, përveç në Kosovë dhe Malë të Zi, e ka zhvilluar edhe në Romë në Itali dhe në Augsburg në Gjermani, ku për 4 dekada ka jetuar dhe vepruar si artisti lirë. Për derisa, në Kosovë, Gjelosh Gjokaj ka dhënë kontribut të jashtëzakonshëm si pedagog dhe themelues i shkollës së grafikës dhe si piktor. Ai ishte njëri nga nismëtarët për themelimin e Fakultetit të Arteve në Prishtinë në vitin 1973, ndërkaq në vitin 2000 e hapi ekspozitën e tij personale në Galerinë Kombëtare të Kosovës. Gjelosh Gjokaj ka qenë një ndërkolosat më të mëdhaj të artit shqiptar i njoftur ndërkombëtarisht. Për Galerinë Kombëtare është një asje madhe që rikthejmë pas 24 vitësh, mirë po jo në këtë përmas, jo në këtë kronologji. Do thotë, sonte të prezentojmë një retrospektiv e cila fillon nga fillet e krimtarisë deri te përfundimi i karrierës së Gjelosh Gjokaj, ku përfshihen punë, vepra nga koleksioni privat i të afërmit të ndjerit Gjelosh Gjokaj, Sa Gjokaj, si dhe kemi prezentuar edhe pjesë vepra të koleksionit Galerisë Kombëtare. Kjo ekspozitë është mund të them që ekspozita kryesore që do të përfaqësojnë programin e vitit të si vjetëm dhe do të qëndrojë hapur deri më 7 korrik. Dhe sigurisht që shohim me veprat e pothuajse gjithë krijimtarisë së Gjeloshit. Sa ka qenë e vështirë për zgjedhja ndoshta edhe gjitha këtyre veprave, apo është tërë koleksioni që ka qenë në galeri e ekspozuar tashmë këtu? Ka ndonjë vepër që nuk ka qenë për publiku, nuk është ekspozuar? Po. Gjelosh Gjokaj ka qenë edhe grafist, do të thotë si e njohim, përveç që piktore dhe grafist, kështu që ato grafika të cilat kanë qenë dy fesh nuk i kemi ekspozuar, kemi ekspozuar te galerisë ose te koleksioni. Mirë, po kryesisht kemi munduar veprat më monumentale të cilat gjinden në Galerinë Kombëtare, si që është ajo e fondit të Grandit, që është këthyre para dy viteve nga Grandit dhe që është pjesë e koleksionit, që është sofra shqiptare, që është një ndër veprat, ose një ndër krye veprat, pak të më për mua të Gjeloshit. Në veprat e tij veçohen fragmente të krimtarisë që zbulojnë relacionin e krijuesit me vendlindjen e tij, ngjyrat dominuese, stilin, simbolet, përjetimet e artistit në të gjitha hapësirat globale dhe universale. Gjelosh Gjokaj i la një trashëgimi të pasur artit shqiptar dhe atij evropian, qindra piktura dhe punë të ndryshme grafike, duke u bërë një ndër piktorët më të mëdhenj të botës shqiptare. Studentët edhe trit edhe kush do tjetë, do të vjenë edhe të shef që ka më bënë ato kohë, sepse Gjeloshi këtu e ka edhe kohën, periudën 15 vjeqare në Romë, e ka Augsburgun, e ka Prishtinën, e ka gjithë jetë e ti që ka kryua, dhe më thonë gati 60 vjeqare, dhe më thonë gjendit kështu si një kronologi e kohës. Gjelosh Gjokaj për mua personalisht, unë e kom përgjithë edhe me i bënë i fare shkrimit periudës
do më thonë robotikën e Gjeloshit, metafiziken, do më thonë që ka bo diçka më ndryshe dhe mendoj që Gjelosh Gjokaj në atë kohë është keput prej gjithë sentimentales edhe ato që ka pas, do më thonë, në vitin 75-74, ka pru dhe vepra që nështë ati kushin e të ndryshe. Mirë por e mendoj që disa vepra janë këtu edhe mendoj që Gjelosh Gjokaj o kenë para kohë prej kryuzve tanë, shqiptar dhe këte ka vërtetu, dhe më thonë, dëshmuën edhe në Romë edhe ku do ka ekspozuar. Ju keni pas rastin të atakoni, të shini përsa afërmi edhe punimet bashkë me të, po kujtoni ndë një gjë nga takimet me të, nga bisedat me të, ndë një që vërtit, ndështë adhe së të kësaj dite, ose praktikoni, ose vazhdoni? Unë e mas pari Gjelosh Gjokë, naturisht që kemi pas një ekspozit, edhe i ka përqyri pune imja në atë kohë, isha studente, sa e kisha përfundu, e thaj, kush e ka pikturua këtë piktur, këtë punë, po më pëlqen, është një ana e juja, atë jeni vajzere qëto, po silë mani, preja saj ditë e Gjelosh Gjokë, që të punëm ka thirë, e kemi kontaktur, e kom pas një babë në shpipë, e kom pas një babë të artit Gjelosh Gjokën, që gjithë monëm ka afrua edhe janë disa tekste që i ka dhënë dhe kritika, dhe me thonë interviu kur ka pas për mua edhe ajo, fjallët e tina ka shumë plasishme. A i ka qenë një njëri, i kanëshëm, i afërm, ka pas energji pozitive, edhe me thonë drejten ka bo një lidhë shmeri me atë energjit njerëzve. A i ka marrë pjesë në vizita studimore në Francë, Itali dhe në Gjermani, ndërsa ka vazhduar karjerën artistike në Itali dhe në vitin 1977 fitoi një mirënjohje të jashtëzakonshme ku shpallet piktori më i mirë në Itali për atë vit. Veprat e tij, të cilat janë vlerësuar lart nga koleksionistët, janë të përfaqësuara në shumë muze dhe galeri botërore. Ambicia personale e Saadit është me i boja 100 vepra. Tash i ka 75 deri në 81 kështu. Originale, po shokëm, e është punë. Kryesore është që është një koleksion, ose disa koleksione, se edhe Malizi ka në për institucione, edhe gjithande, edhe ka edhe në ish Jugoslavi, po ajtë koleksionin privat nuk e ka rujtë, ose nuk o rujtë, të ka pas në Augsburg, të punë, edhe në Malzi. Grafikat mundën ma letë mu me ku rekonstru, me u kompletu. Kurse veprat originale që në pikturat, ato nuk ka edhe nevoj, me pas ma shumë se 200 vepra e përkvacën. Gjelosh Gjokaj ishte antari Akademisë Shkencave dhe Arteve të Kosovës, Akademisë Duklane të Shkencave dhe Arteve, Shoqatës Artistëve Pamor të Malit të Zi, Shoqatës Artistëve të Serbisë dhe Akademisë Shkencave Letërsisë dhe Arteve në Palermo. Ishte prilli i vitit 1999, kur pranvera e vogël. Ishte refugjatja më e re, vetëm 2 orëshe, e dëbuar nga forcat sërbe për të nisur drejt një rrugë dhe një fatit panjohur. Ndërsa sot është protagoniste dhe drejtuese promovimit të librit, dy rrëthimet e Isniqit, rrëfime nga dy rrëthimet sërbe të fshatit Isniq. Saj radhe, ju vetëm që u rrëthuam, por edhe u dëbuam, me dhunë drejt Shqipërisë. Atë ditë dëbimi, me 2 prill, linda unë dhe u bëra, ndoshta refugjatja më e re në botë. Ky libër flet për ato ngjarje të dhimbshme e krenare. Sjell ky libër rrëfime nga udhëhecit e fshatit, që në ato momente të vështira, duhej të vendosin për jetën abdekjen e gjithë atyre njerëzve. Sjell rrëfime personale të ushtarve, të komandantëve të njësive ushtarake, të cilët, edhe pse ishin të rrethuar nga një ushtri mira herë më e fort, ishin të gatshëm të vdesnin për ta mbrojtur fshatin dhe popullsinë e mbledhur atë. E libri Dy rrëthimet e Isniqit flet për përpjekjet, vuajtjet dhe peripecitë që kanë përjetuar njerëzit e profileve të ndryshme gjatë rrëthimit të parë sërb në shtator të vitit 1998 dhe gjatë rrëthimit të dytë në prill të vitit 1999.
me që rast në fshatin Isniq, në të dyja ngjarjet nga ushtria dhe paramilitarët sërb, u mbajtën të rrethuar në nënkërcnimin e armëve dhe artilerisë për disa ditë rresht më shumë se 150,000 shqiptar, qytetarë të Isniqit dhe të përndjekur nga vendbanimet e tyre që ato ditë ishin detyruar të strehoheshin në Isniq. Unë jam munduar që për të mbetur në kujtesën tonë historike ti përshkruaj më anë të rrëfimeve personale të njerëzve këtë ngjarje, po edhe ngjarjen e prillit të vitit 99 kur prapë në fshatin dhe mund mblodhen qindra mijëra njerëz dhe prapë dhe nga aty u rrëthuam dhe në fund u dëbuam nga Kosova. Do dhe të këto janë dy ngjarje bosht të cilat përshkruan në libër, sigurisht se ka edhe ngjarje ansorë të cilat rrëfyesit i kanë rrëfyer për ta lidhur në ngjarjen, por këto janë dy ngjarje të bosht librit, të cilat unë shpresoj që do të mbesin ta shëtutje në mbamendjen e popullit. Një rrëfim që do ta veçonit nga gjithë kjo përmbledhje? Po nisëm nga një rrëfim personal. Me 2 prill të vitit 1999, në orët e mëngjesit, lindë vajza ime vogël pranë Vera. E pas 2 orëve, neve në dëbojnë për Shqipëri. Dhe një vajzë posa lindur, është vendosur në traktor, është bërë refugjati ndoshta më i ri në botë dhe është nisur për ta lënë vendlindjen e saj dhe vendin e saj. Ky është rrëfimi personal. Ka edhe rrëfimet të tjera personale të njerëzve të cilët me shumë mundime janë munduar të kalojnë bjeshkët. Disa i kanë kaluar me sukses, disa kanë mbetur. Do thotë e ka raste kur njerëzit kanë vdekur nga bora, nga shiu, nga mungesa e ushqimit, nga mungesa e ujit e kështu me radhë. Janë ngjarje të rëndice dhe mund ta them një gjë. Ata njerëz që i kanë përjetuar këto dy ngjarje, po edhe ngjarjet e tilla traumatike, pas aty në ngjarje nuk kanë qenë më njerëz të njëjtë. Kanë qenë njerëz të ndryshëm dhe gjatë tërë jetës e tyre do të jetojnë me traumat që i kanë përjetuar në atë periudhë. Për botuesin e librit, Nazmi Rahmanin, një herazi drejtues i shtëpisë botuese Faikonica, ky libër ka për qëllim të përjetësoj kujtimet, vuajtjet, sakrificën dhe përpjekjet gati mbinjerëzore të të gjitha tyre njerëzve që të rrethuar nga të gjitha anët e të kërcënuar, përjetuan tmerr, vuajtje e frikë për jetën e tyre dhe të familjarëve. Libri si i këtill që është bërë me pranin e afro 20 vetëve, e 20 njerëzve të cilët shpalosin kujtimet e tyre, shpalosin të kaluarën e asaj kohë e cila është e shënuar, e cila ka mbetur në kujtesë dhe do të mbetet dhe do të ruhet për një kohë shumë të gjatë, dhe prandaj libri si i këtill ka rëndësi të veçantë, sepse na përkujton i ringjall edhe një herë të gjitha ato vuajtje dhe të gjitha ato kujtime të cilat do të ruhen gjithmonë në historinë e popullit tonë. Dofrim Gashi, historian dhe recenzent i librit, e vlerësoi librin si tepër të veçantë dhe të ndryshëm nga shkrimet tjera historiografike, duke sjell dëshmi personale të njerëzve që ishin pjesë e dy ngjarjeve të dhimbshme të fshatit të autorit Murteza Ozdautaj. Autori flet për vuajtjet, flet për mundimet, për pjekjet, për ballë një makinerie që farë ka qenë ajo e pushtusit sërb. Nga vetë titulli dy rrëfimet të Esniqit, autori i paraqet dy nga më të vështirat, sepse nuk kanë qenë vetëm dy, po ka pas edhe më shumë. Po këtu fokusohen vetëm dy, shtatori i 98-ës dhe prilli i 99-ës. Dy rrëfimet e Isniqit është libër me një vlerë të veçantë, u shpreh bashkëpunëtori i lartë shkencor në Institutin e Historisë Shkodran Imeraj, i cili shtoi se në libër paraqiten dëshmi të dorës së parë që i takojnë dy rrëthimeve që u bën fshatit Isniq me 1998-1999.
Doktor Ozauta ishte njëri nga ata që përjetoi ditët e vështira të luftës çlirimtare të viteve 1998 dhe 99, duke i vënë detyrë vetes së tij për të lënë të argumentuara ditët e vështira e orët e shumta sfiduese të dy rrëfimeve të fshatit Isniq që u bën nga forcat serbe në fund të muajit gusht dhe fillim të muajit shtator të vitit 1998, si dhe në fund të muajit mars dhe fillim prillin e vitit 1999. Kam nderin të flas, me qenë se jam si personazh, një personazh në atë libër, për ngjarjet, siç e përmendën edhe më parë, të dy para forcit që arsin e 7 shtatorit dhe 2 prillit të 99-as. Ka qenë një ultimatum nga ushtria serbe që në Isniq do të përdoret masakër. E atëherë shtabi i Isniqit vazhmenduar se si me veprua, ose të provojmë një sërbërnicë në Isniq, prezencën e 100.000 njerëzve, ose pak të veprojmë për të shpëtuar ata njerëz. Prandaj, e të gjithë së bashku kemi vendosë që ata njerëz duhet shpëtu më mirë, se sa të nëmbërëtore të masakra e më jetë njerëz e të. Për përgatitjen e librit, dy rrëthimet e Isniqit janë intervistuar 39 persona të profileve, profesioneve dhe statuseve sociale të ndryshme, të cilët i përshkruajnë përjetimet personale dhe ngjarjet në të cilat kanë marrë pjesë duke i rrëfyer ato nga pikë vështrime të ndryshme. Murteza Ozdautaj është autore dhe i librave me poezi, e cila ka në palc etnin, gjuhën dhe figurën autentike. Po ashtu, studimet në fushën e letërsisë dhe hulumtimet në fushën e arsimit special janë veprimtari kryesore të Ozdautaj. Me vizatime, me ngjyrë të kaltërt, laps dhe të zezë në letër, Fitim Haziri na sjell ekspozitën Reagimi Përsosur, që portretizon siluetat njerëzore, raportin e tyre me njerëzit, hapësirat dhe mendjen. E karakterizuar si një kërkim i vetvetes, ekspozita Reagimi Përsosur shpaloset përmes siluetave, ndjellse të figurave njerëzore dhe her pas here përmes gjuhës, duke lënë një gjurmë të pashlyeshme, duke formuar një rrëfim sa personal, aq dhe kolektiv. Po është një falë i kombinimi estetikës edhe e gjuhës që të ndoj me folë dhe me tregu. Një kombinim i fjallëve që e tregon një historie të caktume. Mas në i zhvillimi i fjallëve që kena shta vakësia, për nësë me gjithë që prejen në kërësore në fjallë, ka u zhvillu në formë, që shihet në këtë pjesën e punëve që është në anën tjetër, që u zhvillu si naturalisht në formën e silueta, ose më pas diçka që po ngjan në formën e njerit. Që aty edhe e kam gjetë tregimin e qësaj që është edhe personal, po është edhe social, si një lloj memorie kolektive, ku edhe tash tentoj me përdorë në punë të reja, tu e bëjë reagimin e njerëzve në përmes kësaj ekspozite. Zhvillimi ka shku dhe një qatë pikë ku ka marrë dhe një fund ku këmë përdore dhe me djume tjera ose me lujt me djume tjera që është ndryshimi. Ndryshimi e ka dhonë për mund që të formën naturale të siluetave që i këmë paracit në formën 2D në vizatime. Aty e kohë një kombinim veç i ngjyrave dhe i vijës, ku po vrej që nuk ka pas ma shumë nevoj për me të regu një historie që shumë e këmë platë arsyshme. E në këtë rast ndryshimi, që është edhe poshtë shihet, është një pjesë ku të shtenë në anë historias të i bëha dhe vizatimet. Funkcionën një pjesë ku është komplet e ertë, edhe silueta kriot si naturalisht, edhe është ajo storia që të nëtoj me të regu që jemi edhe si jemi si qenje, të të nëtu me të regu që të storin e njerit, një storje për dheqme që ato kohësio, që mund me pasë në një apsirë caktumë. Fia e përbashkët në mediume të ndryshme e natyrës instiktive të vizatimit, qoftë në letër, në mënyrë digitale ose me ngjyrë, përdorimi i qëllimshëm i një ose dy ngjyrave në imazhe simbolizojnë konvergjencën e trupit dhe mendjes, duke i dhënë një cilësi të qartë portretizimit të siluetave njerëzore. Ideja e saj lojës me dritë ku e paraqet në një formë të pacaktuar siluetën. Për me bëj çto
funksionale, ideja e kryqës saj formën strukturore njerë dhe imazhi shtu, o kone kriju idejnë e saj situatës naturale në apsitë. Qaj e visa në ndërshë komplet reflektim dhe imazhëve në caktume që janë veshën një fejnë një printjën të tërë, këtu të ndër me u bo i gjallë në saj komunikimit reflektimit dritës në gjamë që bojë silueta për një mërë. Edhe në fund veshkriot që ke loja dhe funksionalizën hapsiren që... Fitim Haziri është një artist multidisciplinar në teknika. Në një bashkëbisedim me kuratorin Shkamb Jaka, autori thekson se tenton të eksperimentoj varsish nga ideja apo tema, por si prokupim e shë eksperimentimin në pëlhur, print dhe me lojën me drita. Ndërkaq, kuratori Jaka e prezanton në shtëpinë e Evropës artistin si multidisciplinar dhe si pjesëmarrës në manifesta e ekspozitat të tjera kolektive. U konë eksperienca nështë ta ma e mirë që më ka bua dhe me pa një anë tjetër zhvillimit të ideve artistike, që që e më ka bua me nëllë qysh me paracit një marë saktu, mëse qysh me ndërvepru me hapsiren. Për diri sa poshtë, në pjesën e buve ku ka është një intervenim me zvizatimit dhe skulpturave, edhe e ki një lejtë qëtësie që e shëveç të imazhi, sa ndi është kjo pjesë atjetër që në punë vazhdem po tentoj me kriju, që hapsia më konë një vend ku thjeshtin zgjën që do instikte. Për deri sa one instikte që i këm pas zgjume i këm pas në vizatime të ndojnë paracit për nestoreve që i të rejtëja aty, soundi është një pjesë tjetër që jëmë të eksperimentu tash që po menej me aktivizu në hapsirë caktume. Teknika e Hazirit shpalos natyrën e mbrendshme të vizatimit, duke kapur element të mbetur që pasojnë një transformim vizual. Kjo përmbledh përvojën e kapërcimit të realitetit, duke kultivuar një vedije akute të realitetit që ne jetojmë sot, duke i ftuar shikuesit t'i rezistojnë mbi konsumit të sugjerimeve algoritmike dhe në vend të kësaj të zhyten në aktin e përjetimit, duke lejuar lojën e dritës të artikuloj narrativën e saj.